Pjesmarës në protestën e sot me të opozitës kanë qënë edhe të rinë dursak. Të organizuar e të ka nukëtuar që në orët e para të mëngjesit drejtë tiranës. Janë 37 grupë seksionën në qytetin bregdetar ku aktivizohen të rinë. Tregon për mikrofonin ton, drejtu e si forumit të rinor të partiz demokratike drejtë pjetri. Ndërë të tjera i deklaron se interesimi të rinëve dursak për të bashkan gjitur protestës ka qënë i madhë, por në mënyrë të veçant i studentve të Universitetit Aleksandr Mojsiu. Forum i rinor i Partisë Demokratike të Durrës ka pasur një angazhim maksimal në këtë protestë ku në çdo grup seksion kemi masivisht tri që janë protestës. Janë na janë bashkuar, pjesa e studentëve të uamd të cilët deri para pak kohësh nuk ishin aktiv në në organizimet politike të Partisë Demokratike, tashi së fundi u shtyr besimin tek ne dhe ato janë na bashkuar ne. Si pas kreu të të rinjëve të demokratëve dursak, ajo që ju theqë në këtë protest është moto ta bëjmë Shqiprin një vend më të mirë. Duam të bëjmë Shqipëri një vend më të mirë për ne. Shokë, shokë shok, tonë, motra dhe vlezri tonë të këthejnë pra Kjo është kalë zajan. Edhe do, do i qëndrojmë kësaj dherën fundë. Të rinë dursak pjesë në protest, kanë deklaruar se nuk do të, të rrhiqe nga kauza e tyre.